Përse largohen të rinjë të zonja Gjyla Meti, është cilësia e universiteteve apo mos njohja e diplomës? Vetëm shkurt ju lutem. Atëherë unë jam një nga ato të rinjt që është larguar për të studiuar jashtë dhe është rikthyer në Shqipëri. Dhe besoj si unë ka shumë të tjerë që kanë zgjedhur për të marrë një dije apo për të marrë një eksperiencë shumë herë më të mirë nga ajo që mund kemi patur në vendin tonë dhe për të rikthyer më pas me një uri të cilat mund t'i vendosin në shërbim të vendit. Si unë kemi patur, si unë ka shumë të rinj që janë larguar dhe janë rikthyer. Gjithkusht nga ne, fal Zotit apo fal gjitha përpjekjet kemi arritur që ta kemi mundësinë që të zgjedhim nëse duam të shkojmë për të studiuar apo jo jashtë. Besoj që e drejta duhet të jetë dhe duhet vijojnë të zgjedhin ku duan të shkojnë, por pa ashtu është dhe pjesa e përgjegjësisë që duhet të ketë çdo qeveri për të arritur që të përmirësoj cilësinë në mësimdhënie dhe po ashtu dhe problematikat e tjera që ka arsim i lartë. Është cilësia një nga arsyet, por ndërkohë ka edhe një problem tjetër. Ne kemi kaluar në 30 vite tranzicion dhe sikundër janë 30 vite tranzicion në çdo fushë, po ashtu janë dhe në arsim. Që do të thotë, pjesa e teksteve që duhet të ketë përmirësimet përkatëse, në anën tjetër, rritja e cilësisë apo përmirësimi i cilësisë së mësimdhënies nga pedagogët, infrastruktura patjetër që po, por ndërkohë ditë ju them një gjë që ndryshimet janë rrënjësore. Në 8 vitet e fundit janë larguar 700 mijë shqiptar dhe 45% e tyre janë të rinj. Këto janë të dhënat nga viti 2017, është mandati dytë i Edi Ramës, në universitetet publike dhe private, janë 20.000 student më pak të regjistruar, po doni unë i kam për se cilin universitet. E tjeni të sigur që këta nuk ikin nga cilësia e teksteve, se si kanë para koma që janë tekstet në universitet që t'ikin nga cilësia e teksteve. Këta ikin nga keqeverisja, këta ikin sepse e din që me një diplom nuk kanë se ku të shkojnë, këta ikin sepse nuk din se ku do të shkojnë që edhe këtë vaksine që flasim ne, ku do t'a marrën me cilësi dhe a do kenë mundësi që t'jetë e garantuar. Do duhet pësim Aldin përse ka ikur? Këta ikin student, sepse Aldi është një student. Dhe a keni një studim ju të zhvilluar për këtë? Ka një studim Eurostati për këtë dhe thot ikin për azil ekonomik, sepse 97% e fëmijëve shqiptar nuk kanë jetojnë në privim social, e thot i stati. 97% e fëmijëve shqiptar? Po, po. I bie dhe fëmija ju e dhe imi? Po, po, ne imi dhe 3%.